Bashkimi Europian e konsideron Shqipërinë si burim të trafikimit të fëmijëve, por edhe papunësia është në nivele të larta. Ambasadorja e Bashkimit Europian, zonja Vlahutin, i shprehu këto shqetësime mbi vendin tonë për para të rinve në një aktivitet mbi të drejtat e fëmijëve. Shefja e delegacionit Europian në Shqipëri u ka bërë apel të rinve se duhet të jenë konkurues. Shqipëria është një vend unik pasi shumica e shqiptarëve janë nën moshën 29 vjeç dhe kjo e bën vendin tuaj ndër më të rinjt dhe ky është një burim për ju. Gjithashtu edhe një sfidë. Në të njëjtën kohë Shqipëria është e ngarkuar me disa probleme specifike për moshën tuaj. Shqipëria është burimi i trafikimit të fëmijëve, niveli i papunësisë është i një niveli të lartë. Ne duhet të flasim për këtë për të parë se cilat janë rreziqet që paraqiten. Ju duhet të përfitoni nga ato që ofrohen. Është rëndësishme që të kuptoni se kjo nismë do t'ju krijojë mundësinë për një arsim më të mirë dhe në bashkëpunim me qeverinë do të ketë më shumë mundësi për punë. Ju do të jeni gjenerata e re liderëve në vend, ju do të jeni konkurues. Në takimin e zhvilluar në Qendrën e Informimit të Bashkimit Evropian, ministri i Arsimit zonja Lindita Nikolla tha se sistemi ynë arsimor ka në qendër nxënësin. Sipas Nikollës, është me rëndësi vendosja e një komunikimi të ri nxënës shkollë-ministri për të përcjellë problematikat dhe për t'i zgjidhur ato. Ende ka shtresa në nevojë, shtresa vulnerabël që kërkojnë edhe më shumë vëmendje. Ndaj edhe ne kemi adresuar për shtresat në nevojë, për komunitetet në nevojë për të mundësuar ndihmën më të posaçme për to, pajisjen me libra falas. Sistemi ynë arsimor kërkon që të vë në qendër nxënësin. Të gjitha këto nuk janë të mundura nëse shkolla nuk është një mjedis i sigurt. Shefja e UNICEF-it në Shqipëri e pranishme në këtë aktivitet, theksoi se UNICEF doi që të kuptoi që të drejtat e fëmijëve po zbatohen në mënyrën e duhur. Kjo është në qendër të debatit tashmë. UNICEF e shikon inovacionin si një fushë ku mund të trajtohen çështje të ndryshme.